layık olacağız. Ne dedim? Pazara kadar değil, mezara kadar beraber olacağız. Recep Tayyip Erdoğan mund të ketë stonuar kur këndoj serenata para përkrahësve të tij, por kur vjen puna te lufta në zgjedhje, ai godet notat e duhura. Ai e lexon elektoratin më mirë se anketuesit dhe analistët, të cilët menduan se mund të mposhtej nga opozita, por jo këtë herë. Kështu e nis analizën e saj gazetarja e BBC-s, Orla Guerin. Kështu, duke kënduar para qindra mbështetësve të tij në Stamboll, presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdoğan shpalli fitoren e balotazhit të zgjedhjeve presidenciale, duke marrë kështu përgjegjësinë për të qeverisur edhe për gjatë 5 viteve të ardhshme. Pas njoftimit të rezultatit, rrugët Ankaras u shnuruan në një kaleidoskop flamush turq, bori makinash dhe përkrahës të Erdoğanit në fest. Shumë u mblodhën para pallatit të tij presidencial, të rregulluar sipas dëshirës së Erdoğanit, shka rivali i tij kishte premtuar ta vinte në përdorim publik. Pothuajse përgjatë 2 dekadave të fundit Erdoğan është udhëheqësi i padiskutueshëm i popullit turk. Për rreth 12 vite, nga 2003 deri në 2014, Erdoğan shërbeu si kryeministër i Turqisë për të zgjedhur më pas president i saj pikërisht në 2014. Me marrjen e detyrës si president, në 2017 Erdoğan e transformoi presidencën nga një rol kryesisht ceremonial në pozitë të fuqishme përmes një referendumi të fituar me rezultat të ngushtë, duke hequr kështu sistemin parlamentar të qeverisjes. Megjithatë, pavarësisht polemikave nëse Erdoğan e kishte të drejtën të garonte për herë të tretë ose jo, vetëm 2 javë pasi nuk arriti të fitonte zgjedhjet në raundin e parë, në balotazhin presidencial siguroi më shumë se 52% të votave. Këto zgjedhje ishin mjaft të rëndësishme saqë rrëmbyen sytë të gjithë botës. Kjo u duk edhe në vend, me pjesëmarrjen e qytetarëve në këto zgjedhje, e cila në të dy rastet ishte mbi 80%. Në raundin e parë, Partia për Drejtësi dhe Zhvillim, AKP, me në krye Erdoğan, doli e para me 48.5% të votave, ndërsa Partia Republikane GHP, me kandidatin Kemal Kılıçdaroğlu, arriti të merrte 44.9% të votave. Në fakt, kjo ishte hera e parë që Erdoğan është në pushtet dhe nuk i fitoi zgjedhjet që në raundin e parë. Ndryshe nga prishmërit që ishin krijuar prej sondazheve, partia Erdoğan doli në krye të rezultateve që në raundin e parë në 10 nga 11 provincat e goditura nga tërmetet shkatëruese në shkurt, si edhe të siguronte edhe mbështetjen më të madhe të diasporës. Partia në pushtet sfidoi prishmërit se situata e krijuar do të dëmtonte mbështetjen ndaj Erdoğan, por ky i fundit u zotua të rindërtoi qytetet e shkatëruara. Rezultati duket se u nxit gjithashtu nga dyshimet e aftësia e opozitës për të përmbushur prishmëritë e votuesve. Ndërsa Kılıçdaroğlu, mbështetjen e tij më të madhe e siguroi në qendrat e mëdha si kryeqyteti Ankara, Stamboll, Antalya, Izmir. Erdoğan deri tani ka fituar lehtësisht 5 palë zgjedhje, por me kohën për shkak të përqendrimit të pushtetit të madh në duart e tij ka patur edhe një rënje të lehtë të popularitetit mes trazirave ekonomike dhe inflacionit në rritje. Tërmeti i shkurtit, i cili la pasoja mjaft të rënda, ekspozoi edhe një tjetër dështim të qeverisë së tij. Megjithatë, ai është zotuar që brenda vitit rajoni shkatëruar do të rindërtohet dhe vendosi theksin tek rekordi në infrastrukturë. Aleancat e Erdoğanit tani më janë me 2 parti nacionaliste dhe një parti të vogël të Krau të Majt, si edhe një parti islamike. Ndërsa kundërshtari i tij kishte arritur të bashkonte opozitën e fragmentuar. Kemal Kılıçdaroğlu përfshiu në aleancë parti të qendrës së djathtë, parti nacionaliste, islamike, si edhe 2 parti të shkëputura nga partia e Erdoğanit. Kjo aleancë pretendonte të kthente sërish Turqinë në një sistem të fortë parlamentar. Krahas kësaj, Kılıçdaroğlu premtonte gjithashtu rritje të të drejtave dhe lirive, si edhe një kthim të politikave ekonomike më konvencionale. Në fjalimin e tij, Kılıçdaroğlu nuk e pranoi humbjen në zgjedhje. Duke i quajtur heronjë të vërtetë ata që votuan për të, ai dënoi qeverisjen autoritare të Erdoğan dhe tha se zgjedhjet ishin të padrejta. Ndërsa për Erdoğan, kjo fitore hap dyert e një shekulli të ri për Turqinë dhe për kundërshtarin e tij ka vetëm një përshëndetje. Bye bye Kemal diyorlar.